Megjithëse janë afruar lehtësira penale në këmbim të bashkëpunimit me drejtësinë, 28-vjeçari portugez Ruben Saraiva vijon të mohojë përfshirjen në vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj. I marr në pyetje për herë të dytë që kur është ekstraduar nga Maroku në Shqipëri. Portugezi i bëri rezistencë ndaj pyetjeve të drejtuara nga dy prokurorë të çështjes, Erion Shea dhe Frances Ganaj. Mësohet se portugezi ka pranuar njohjen me Edmond Dagjin, ku krahas pranisë së tij me pushime në Shqipëri ka pohuar se kishin bërë plan të mbillnin lëndë narkotike. Ndërsa sa i takon ngjarje së rënd të ekzekutimit të biznesmenit, ka mohuar të jetë i përfshirë. Ndërkohë, me kërkesë të avokatit të mbrojtjes, të caktuar nga gjykata për të ruajtur sigurinë e shtetasit portugez Ruben Saraiva, është dërguar në burgun 313 në Tiranë, ku po qëndron në pritje për të përballur me drejtësinë. Hetimet në lidhje me vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj vijojnë nga prokuria e Lezhës, e cila është në pritje të vendimit për ekstradimin e tre shtetasve britanik dhe porositësit të dyshuar të kësaj vrasje, shtetasit Edmond Haxhia. Seanca gjyqësore në Britani për personat e vënë në akuzë nga drejtësia shqiptare pritet të mbahet në muajin mars. Vrasja e biznesmenit Ardian Nikulaj ishte në vazhdim e zinxhirit të akmarrjes që familja e viktimës kanë me një fis tjetër konflikt ky që ndër vite ka prodhuar shumë viktima.